Po. Pretinë e Bradasheshit. Po. Po çka kam dal? Kam dal për shumë arsye, jo vetëm për një. Arsyeja e parë herë, un jam pensionist. Edhe qeveria jon shumë e bukur, shumë fort e nderuar, e turpëruar. Më ka dhënë një shpërblim madhështor. Një kokor vezë në qyteti, jo fshati, se fshati janë 400 lekë. Një kokor vezë në ditë. Imaginoj çfarë do bëj pensionisti për 30 ditë. Edhe atë kokor vezë në ditë që më ka dhënë, do më marrë me datë një në dorë, se furra bukës përballë, e konfirmon që do rritet 20%, 15%. Ku a fitimi që më dha mu qeveria ime? E para, e dyta, ajo nuk përmer për asysh as një loj ankes që përbajmë neve. Ne jemi anku, jo vetëm për pensionat, jemi anku për çmimet, jemi anku për qetsin, jemi anku për çdo gjë. Ai që përbën, te i nuk përpytën në për edhe frymën e opozitës, po e fundë burkë. Prit ku të vinë në i të shëjtut në arrestoj ne, se pse keni dalë në protestë. A jep një salian një qabani, foli, tha, i vla i filanit, ashtë i dënum në Itali, edhe këtu